Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Luizi kupton lojën e produksionit. Unë jam krye fjala, por jo fituesi. Ky Big Brother VIP mund të themi me pak fjalë se është një nga emisionet që ka kaluar kufit edhe jashtë Shqipërie. Por edhe ndër emisionet më të përfolur dhe më të komentuar për gjithçka që ndodh brenda dhe jashtë shtëpisë Big Brother VIP. Por ditën e djeshme ka qenë një darkë midis Luizit, Maestros dhe Kristit, ku një ndër gjërat të cilat ka tërhequr vëmendjen e publikut kanë qenë fjalët e Luizit, ku ka folur në lidhje me lojën e produksionit dhe ku mendon se nuk do të fitojë çmimin e madh. Big Brother gjithmonë ka dy personazhe kryesor, ku njëri është kryefjala dhe tjetri fituesi, dhe unë e shoh veten që jam kryefjala e këtij Big Brotheri, por jo fituesi. Është shprehur Luizi. Megjithatë, ajo që është e qartë është fakti se audienca nuk është ndarë në dy grupe, sepse pjesa më e madhe e publikut preferojnë dhe votojnë për Luizin. Jepni mendimin tuaj, a mendoni se do e fitojë Luizi këtë Big Brother VIP Albania apo jo?